Përshëndetje, po fillojmë lajmet e orës 9. Shkupi ishte Niko Qiri, liderve të Ballkanit Perëndimor, në samitin morën pjesë kryeministrat e vendeve të rajonit e nga Serbia Vučić. 6 lideret folën për të gjetur një rrugë të përbashkët rajonale për krijimin e tregut që çon drejt Bashkimit Evropian. Kryeministri Albin Kurti tërhoqi vërejtjen se liria për mallra nuk duhet të shfrytëzohet për bartje e municionesh, duke vënë në theks sulme terroriste në veri të vendit. Ndërsa përfaqësues të BE-s dhe të SBA-s u bën me dije liderëve të Ballkanit se nuk do të lejojnë bllokimin e njëri tjetrit në rrugën drejt integrimeve. Në një deklaratë të përbashkët të liderëve të Bashkimit Evropian të Ballkanit, e cila përmban 11 pika, fokusi është thellimi i bashkëpunimit mes vendeve të rajonit dhe integrimi në BE. Presidenti Avjosa Osmani priti në takim shefin e zyres Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Sunjog. Në takim u diskutua për zhvillimet e fundit në vend me thek situatën e sigurisë dhe bashkëpunimi institucioneve të Kosovës dhe atyre të Bashkimit Evropian me qëllim të përmbushjes e objektivave të përbashkëta. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, vazhdojnë gjykimi ndaj krerëve të ushtrisë shqirimtare të Kosovës, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit. Në Hagë pritet të vazhdoj dëshmitarja e zyres prokurorit të specializuar e Dystenita Merad. Të jetën më të të mbëdhjet janar, kryetari i trupit gjykues Charles Smith kërkoj që të kalohet në seancë private për të diskutuar një çështje në mënyrë që të ruhet identiteti i dëshmitarës. Në çështjen gjyqësore, Thaçi dhe të tjerët, këtë javë pritet të mbahen 3 seanca. Inspektorati Policor i Kosovës ka nisur hetimin për të zbardhur trajtimin e rastit nga policia ndaj 18-vjeçarit Lulzim Fezullahu nga Podujeva. Sipas IPK-s, janë duke grumbulluar raportet dhe provat për të shikuar nga fillimi i trajtimit i rastit i cili kishtë ndodhur më 14 janar në Podujev. Ndërsa Këshilli Komunal për Siguri në Bashkësi i Komunës Podujevës ka mbajtur mbledhje të jashtëzakonshme ku vrasjet dhe rriut u cilësuan dhe rastet më të rënda të cilat ka ndodhur në Komunën e Podujevës. Prokuroria themelore në Prishtinë njofton se janë ndaluar 2 persona të dyshuar në rastin e rënjes së kulmit të objektit të kadastrës së Komunës së Prishtinës. Njëri nga të ndaluarit është zyrtari i Komunës së Prishtinës e tjetri përgjegjës i kompanisë punuese. Po ashtu nga prokurori i shtetit është angazhuar eksperti gjyqësor nga lëmi i ndërtimtarisë në këtë çështje penale, në të cilën thuhet se po vazhdojnë të zhvillohen hetime në bashkërendim me institucionet relevante, thuhet në njoftimin e prokurorisë. Çatia e ndërtesës së re të Komunës së Prishtinës është rrëzuar të njëjtën e javës së kaluar, duke i shkaktuar lëndime të rënda një 23 vjeçare. Po ashtu janë demoluar shumë nga automjetet e parkuara afër ndërtesës. Kryeministri Kurti ka kujtuar 22 janarin e vitit 1998, kur njësitet policore të Serbisë kryen aksionin e dytë kriminal mbi familjen e Shaban Jasharit në prekaz të poshtëm të Drenicës. Sipas Kurtit, këto ngjarje duan kujtuar në çdo përvjetor, sepse janë kapituj historie në rrugën e gjatë të shqiptarve për të shliruar nga Serbia dhe për të jetuar të lirë në Kosovë. Në këtë përvjetor, përfaqësuesi i familjes Jashari, Bekimi, bashkë me familjen e tij, vizituan varret të rënve dhe vendosen lulet e varrit Selvetës, e cila ishte plagosur gjatë rezistencës që kishte bërë Shaban Jashari bashkë me Hamzën, vajza dhe djemt e familjes. Ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura edhe për këtë edicion. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.